se ndoshta pak vonë, ne ju përshëndet me mirëmbrëma. Në emër të familjes Vulaj, mirë se keni ardhur në gëzimin tonë, në gëzimin më të madh, shtëpisë, të kulmit tonë, timin Sokolit dhe të Rozanës, e po ashtu dhe familjes Vulaj. Shuica me fjusin e voke emocione. Emocionet i kam mbyt që 20 vjetë, si jetë pashërtore. Emocionet sonte, që jam në mesin tuaj, kanë filluar të më kapëlloj. Ashtu që mos ma vendi veshën se që po flasë. Qka po baj, asi do pënoj. Juve, të gjithë juve, faleminderit që keni ardhë të na shtoni gëzimin familjar, të na përkrahni, të na sjellni ashtjona. Po ashtu, një falendrim veçantë shkon për të gjithë miqtë e mi që kanë ardhur nga larg, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Kucia, nga Maqedonia. Mirëserdhet dhe gjithmonë u aktheshan gëzime. U aktheshin. Jo të rralla raste ka qenë një nuse, si unë sonte, nuse me stazh 20 vjetë. Merë mikrofonin dhe këndon, po me këngën time që va kam kushtuar çifteve në përdasma. Tituluar shpirtit e tij e kam, do këndoj sonte për çiftin Vulaj. Ja kalon shiksuar. Në shpirt po të duroj, e nga ky moment me botën së ndëroj. E nga ky moment do t'jetoj për ty, deri sa të mshoj shpirtin ty t'kam dritë në sy. Shpirti ma jetë ime dhe gjo këna shpër ne të ty. Të jam mos harro
shurum.